Edhe unë dua të fitoj para antime. Ti s'ki nevoj me punu. Unë e punoj për krejt familjen. Ty t'mi afton më kujdes për t'mi. Dhuna në familje nuk është çështje private. Dhuna ekonomike është vepër penale e dënueshme me burg. Asnjëherë nuk është vonë për të krijuar familje të lumtur.